nuk e parashikoj një situatë të tillë, kështu që nuk dihet se cili mund të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese. Është një situatë në të cilën Malizi nuk është përballur më herët. Është qartë se ndoshta në të ardhmen duhet që të ketë disa ndryshime kushtetuese për ta bërë më të qartë këtë pjesë, por për momentin ekziston një gatishmëri, do thoja, një pjesë të madhe të subjekteve politike për të shkuar në zgjedhje, por shumë gjë do të mbaret edhe nga zgjedhjet presidenciale, sepse në praktikë këtyre zgjedhjeve janë bërë disa aleanca, janë njoftuar disa të tjera. Do të shohim se si do të shkojnë punët, më shumë do të me siguri pas raundit të parë të zgjedhjeve do të kemi disa do ta kemi pak më të qartë situatën më shumë raundit të dytë. Të ndalemi pak edhe tek zgjedhjet presidenciale, një fakt në fakt që ka ngjallur shumë kuriozitet, fakti se pse ka kaq shumë kandidat në një vend të vogël si Mali i Zi me 600.000 banor apo jo? Po, në fakt në zgjedhjet presidenciale të kaluara nuk ka pasur kur kaq shumë kandidat. Janë për disa arsye, jo të gjithë kanë të qartë që nuk mund të fitojnë, por disa luftojnë për të rritur rejtingun, popularitetin e partive të tyre. Disa për të rritur popularitetin personal, ndërsa disa kanë edhe shpresojnë, të faktën 4 për tyre, shpresojnë se mund të mbrinë në raundin e dytë. Pra mund të ketë një raund të dytë zgjedhjesh? Pa tjetër. Presidenti Gjukanive që është normalisht ai që pret që të ketë numërin më të madhë të votave në raundin e parë, por kjo nuk do të thotë se do ta ketë në raundin e dytë, kjo do të mbaret edhe nga me cilin do të përballet, me cilin kandidat do të përballet. Gjasat janë, pra nëse mund të bëjmë një parashikim normalisht për para zgjedhjeve, por jo shumë efektiv pa tjetër, duke qënë se flitet për një apo më shumë raunde. Gjasat janë që të rikonfirmohet sërish Milo Gjukanovic, si duket fryma aty?